Kjo ishte, domethënë, problemi që ndodhi me Shqipërinë, po dhe britanikët bënë një fshehje. Ja, këtu janë në gjyq, ja Kermani. Kjo është ajo foto. Ja. Domethënë, këta janë përfaqësuesit shqiptar, ky është trupi gjykues. Trupi gjykues. Me me parukë, ë? Po. Ë? Dhe kurse britanikët bënë një bënë një marifet tjetër në gjyq. Nëse britanikët gjykata i kërkoi britanikëve dhe Shqipëria i kërkoi urdhrin operacional XU dhe XU1. Nëse urdhrat do ishin paraqitur në gjyq, urdhri ishte i dyti ishte shtesë e urdhrit të parë, po? rrezikonim të fitonim gjyqin. Po pra se qoftë se ata kishin operacion. Sepse dukej qartë që ishte provokacion po. dhe urdhri parashikonte veprime luftarake në rast se do goditeshin. Po pse s'i nxorën ata? Ja të tash. Këtu ka ndodhur një debat në qeverinë britanike midis kryeministrit wow. Attlee dhe prokurorit të përgjithshëm Shawcross. Po? Shawcross si jurist nuk pranonte që të mos dorëzohej Nuk pranonte të mos donte të dorëzojë urdhrin, ishte jurist ai. Ah. Ai ishte jurist dhe ai thoshte kërkesa e gjykatës duhet zbatuar. Po Attlee duke e ditur dhe i mbështetur nga admiraliati, ah. duke e ditur kleçkën e urdhrit, nuk donte ta dorëzonte sepse e thoshte me argumentin cënohet siguria kombëtare. Është dokument i cili ka interes për sigurinë kombëtare dhe nuk donte të humbiste gjyqin. Dhe ky debat vazhdon me shumë letra midis Attlee-t dhe Shawcross. Shawcross ishte anëtari i grupit britanik në gjykatë. Po? Beckett ishte kryetari dhe Shawcross ishte këshilltari kryesor, anëtar, një nga anëtarët kryesor. Debati u ndez shumë, filluan letrat. Në në fund fare, Shawcross vendos t'i bindet urdhrit të Attlee-t. Por i dërgon një letër dhe i thotë arsyet pse Dokumenti, XU duhet të vejë në gjykatë dhe i tregon një, dy, tre, me pesë argumenta pse duhet të vente në gjykatë, duke përmendur elementët juridikë, por dhe nderin dhe moralin e vendit të tij. Por në fund i shkruan, gjithsesi, unë po e pranoj vendimin tuaj me argumentin vendi im right or wrong është vendi im. Dhe këtu mbyllet debati nuk e çojnë. Dhe nuk vajti. Domethënë, ky ishte ky ishte ajo ai dokumenti që e ndante pastaj. Ai dokumenti që e ndante ishte. Nëse do të dorëzohej ne ne ishim ne, ne ishim të pafajshëm. Domethënë 99% fitonim gjyqin. Atëherë çfarë ndodhi me gjyqin? Cili ishte vendimi i gjyqit? Vendimi i gjyqit ishte që Shqipëria është përgjegjëse për datën 22 tetor 1900 për rënien në minë të po pse fjala përgjegjëse na na kompromenton. Është përgjegjëse sepse thotë që ishte në dijeni për shkak të distancave. Moti. Po kush e ka vënë? E kishte vendimin e gjyqit. Vendimi i gjyqit. Është në vendimin e gjyqit. Që kush e ka vënë? Jo. Ah. Nuk e ka, është përgjegjëse sepse kushdo që t'i ka vënë, po? Shqipëria ka pasur dijeni, kjo është idea. My country right or wrong, it's my country. E këto me këtë ai mbyll historinë, Shawcross, që i bie dakord me Attlee-n. Dhe Shawcross, Shawcross. Po. Prokurori i përgjithshëm, ë? Prokurori i përgjithshëm i Britanisë së Madhe. Dhe ë në këtë mënyrë u vendos që në datën 22 tetor Shqipëria ishte përgjegjëse. Për datën 12 dhe 13 u vendos, gjykata vendosi që përgjegjëse është Britania. 12-13 çfarë? Nëntor. E për çminimin? Për çminimin. Mirë po. Ata vajtën vetë? Vajtën vetë ata, pa pyetur njeri. Ata dërguan telegram, dërguan fonogram do hym, qeveria shqiptare i tha jo nuk do hyni se jeni brenda territorit. Si thanë? I thanë. Dhe në po, fund kur ata u futën nuk nuk, nuk bën asnjë veprim. Po u dha urdhër mos bëhet asnjë veprim. Okej, tani vendimi i gjyqit edhe këtë më sqaro, domethënë që Shqipëria përgjegjëse dhe fajtore? Jo, guilty jo, or not guilty? Guilty. Guilty Shqipëria. Po. Atëherë mos thuaj, mos thuaj jo, përgjegjëse, fajtore. Për, prit, faj, por problemi është jo për vendosjen e minave. Po, po Duhet ta ndajmë këtë. Po jo, po fjala guilty, po pra, është fajtor. Jo për vendosjen e minave, për pasjen dijeni për vendosjen e minave. Për pasjen dijeni për vendosjen e minave, të cilat shkaktuan 42 të vrarë dhe 44 plagosur. Tani, trupi gjykues nga ishin? Ishin vende të ndryshme, dy veta nuk kanë qenë dakord me Rusi, një sovjetik dhe një gjyqtar tjetër, por në përgjithësi me... Kishte dhe rusë? Po, dhe është e përcaktuar dhe në Azevedo. Sa veta vendosën... Ku, su mo, ky duhet të jetë japonez? Ka japonez, filipinas, Amerika Latine, ka që nuk gjenden. Sa është, ai ishte trupe, kryetari Kryetari i grupit. Do të paska qenë 15 anëtar. 15 anëtar. 15 anëtar. 16. E me atë kryetari 16. Në gjykatë u vendos. Si do si doli votimi? Me shumicë gjithmonë. Po sa? Sa me sa? Dy, për shembull vendimi i dytë është 12 me Jo, vendimi i parë Shqipëria guilty. E, nuk mund duhet ta shikoj. E, okay, po me shumicë. Me shumicë vote. Do Shqipëria guilty. Po. Tani, ë dhe guilty, cilët ishte dënimi? E shiko, guilty përgjegjëse. Duhet ta duhet ta heqësh fjalën guilty. Jo, nuk e ka guilty. Përgjegjëse, responsible. Responsible, ë? Sepse dhe pyetja thotë, a është Shqipëria përgjegjëse? Responsible. Responsible. Atëre, dhe me çfarë u dënua Shqipëria? Dhe nuk u dënua. Këtu vetëm mbajti përgjegjësinë, u bë një gjyq tjetër. Ah, për për tjetër pastaj. Gjyqi tjetër pastaj po. detyronte Shqipërinë t'i kthente 850.000 stërlina. T'ia jepte. T'ia jepte Britanisë për dëmet e shkaktuara. Dëmet e shkaktuara si, vetëm për anijen apo për anijet dhe për njerëzit. Dëmshpërblim për humbjen, për humbjen e jetës. Për humbjen e dëmit të anijeve dhe humbjen e jetës. Ky ishte, po pse u bë ky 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 Sepse gjyqi i parë nuk ishte për dëmshpërblim. Ishte vetëm për të sqaruar pyetjet, për të sqaruar. Pyetjet nuk e përfshin dëmshpërblimin. Atëherë gjyqi i dytë ishte për dëmshpërblim. Mbi bazë e kujt u përcaktua ky dëmshpërblim? Si? Mbi bazën e llogaritjeve, ka llogaritje. Britanikët paraqitën llogaritjet. Po çfarë llogaritje atje vdiqën 42 vetë? Mi për çdo njeri sa duhet të shiko, jetën e njerëzve nuk e kthen dot, po një sasi sa ishte dëmi i anijeve, sa duhej për riparimin e tyre etj. Enver Hoxha, qeveria shqiptare e qeveria shqiptare e kundërshtoi, Nuk ndërmori asnjë veprim. Nuk çoi në apel në këto veprime? Nuk mund të bëhej, nuk ka apel, por aty ka vetëm një gjë, në qoftë se të Sot ka apel, atëherë s'kishte apel? Jo, nuk ka as sot. Jo, ka, ka, gjykata e Hagës këta të UÇK-së atje... Jo, është tjetër gjykatë, është speciale, ajo është speciale e Kosovës, po. por vendndodhje e ka në Hagë. Thelbi është që këtë gjykatë mundet ta, ta çosh përsëri çështjen brenda 10 vjetëve në qoftë se ke prova. Pra, ne në qoftë se do kishim urdhrin operacional, brenda 10 vjetëve, nga data 9 prill 1949, mund ta çonim përsëri. Po se tani nuk kemi të drejtën ta çojmë? Është mbyllur çështja. Po ti për çfarë ke që duhet të hapet, ti kështu ke thënë duhet të hapet përsëri? Po tani kur them duhet të hapet nga pikëpamja morale duhet trajtuar çështja. Nga pikëpamja historike, pra dhe duhet një lloj por që çështja është e mbyllur përfundimisht nga pikëpamja juridike. Ja, nëse është e mundur regjia, ja ky është libri. I hollë është kështu, po ka fakte kështu të për, përvëlonjëse janë. Ja dhe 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 kjo. Tani, ë Shqipëria e refuzoi. Çfarë bënë britanikët? Ë mbajtën arin. Por ku i gjetën ku ku e kishin këtë s'e kam kuptuar. Ari është marr, shiko. Nga gjermanët. Është marr nga gjermanët dhe ka qenë në Romë dhe është marr në Romë ari. Si si shkoi në Romë? Kur futën forcat britanike që pushtuan Italinë, më duket atje kanë marrë arin. E kanë marrë në Romë. Po jo, pse ari ynë ishte në Romë? Po sepse e kishin marrë gjermanët para largimit. Nga banka. Po nga banka dhe e çuan. Po, dhe e çuan në Romë dhe në Romë e kapën britanikët, e morën, ai ishte i identifikueshëm dhe ngeli në Britani. Duhet kthehej mbrapa, nuk u kthye për shkak të incidentit. Për 50 vjet nuk u kthye, ë? Jo, është kthyer biles përfundimisht pagesa jonë ka mbaruar në vitin 1998, e fundit. Pagesë e kujt? E 850.000 stërlinave që vajti. Do të ne ja paguam, do të për gjithë ata që na ndjekin. Si u zgjidh kjo çështje? U rrëzua regjimi komunist? U zgjidh. Ne i kemi paguar, ka vajtur. Jo, u rrëzua regjimi komunist, Enver Hoxha nuk bënte pagesë. Jo, jo, ai nuk bëri asnjë veprim. Po? Nuk e njohti incidentin. Nuk e njohu. Shqipëria u fut në OKB në vitin 1955. Po si na futën ne? Sepse fituan gjyqin. Kush fitoi gjyqin? Britania. Edhe ishin në rregull. Ishin në rregull ata. 850.000 stërlina do t'i merrnin, kishin bllokuar. Një ditë do t'i marrin, thonë. Kishin bllokuar, ata dolën të fituar. Dolën të fituar. Nga pikëpamja dhe në këtë mënyrë Por në vitin 91 kur u vendosën marrëdhëniet, Do dhe u rrëzua regjimi komunist, u vendosën marrëdhëniet me U bën dy veprime. Po, një. E para, u bë pagesa. U bë pagesa. 850.000 stërlina? Stërlina që dhe vajti gati 3 po milion, 3 milion e ca euro, dollar. Dollar, po pra se në atë kohë 850.000 stërlina nuk është njësoj si 91. Nuk është si 91, pra me gjithë indeksimin, konvertimin e tjera. Po ata na e kthyen arin? E më duket se e kanë kthyer, më duket, a është në proces, a nuk e di, këtë fakt nuk e di, sepse nuk ka qenë E ka trajtuar Pascal Milo. Xenofon Kristafi e ka trajtuar, edhe Pascal Milo Xenofon. Edhe Pascal Milo. E, nuk e jam futur, sepse nuk është çështje që jam marrë. Dhe e dyta, në vitin 94, ish presidenti Berisha ka kërkuar falje. publike në Buckingham Palace, mbretëreshë Elisabeth për incidentin e kanalit Korfuzit. Ja ka, ja ka thënë mbretëreshës? Po, i ka kërkuar, i ka, kjo është jo, nuk është gjykata e Hagës. E, nuk, kjo është gjykata, Buckingham Palace është tjetër. Palace ka kërkuar falje Zoti Berisha. Po, për Elisabetës. Po, për incidentin. Dhe si ka thënë që na falni për çfarë? Na falni për dëmet që ju shkaktuam. Domethënë për dhe për incidentin. Artur Meçollari na shpjego ose na u përgjigj pyetjes më të rëndësishme. Kush e minoi kanalin e Korfuzit? Mini, kanali i Korfuzit është bërë nga anijet jugosllave me miratim të qeverisë shqiptare, të Enver Hoxhës saktësisht. Ekskluzivisht, nominalisht? Ekskluzivisht. Vetëm Enver Hoxha e dinte? Vet, jo, ishin 5 veta që. Kush e dinin? Ishte Enver Hoxha. Një. Ishte Hysni Kapo. 2. Mehmet Shehu. 3. Mehmeti ç'ishte në atë kohë? Ishte shefi i shtatmadhorisë. Enveri ishte ministër mbrojtje dhe ministri i jashtëm dhe po, kryeministër. Po ishte edhe që tre. Hysniu ishte ambasadori jonë në Beograd. Beograd, e dinte dhe Abdi Mati. Abdi Mati ishte komandanti i marinës shqiptare. Këta e dinin. Këta ishin personat që e po, dinin. Pse pse, domethënë, si, domethënë ide. Si ka ndodhur? Si ka ndodhur, domethënë ata, hajde t'ju t'ju bëjmë këtyre Jo, mbas incidentit të datës 15 filloi tratativ, filluan 15 maj filluan lëvizjet diplomatike, letrat. Në fakt duhet të themi edhe një gjë, në datën 15 maj, po. përpara incidentit të parë, britanikët kishin dorëzuar në ambasadën tonë, ambasadën franceze në Beograd një letër ku kërkonin rivendosjen e marrëdhënieve diplomatike. Në momentin që ndodhi incidenti i datës 15 kanë vajtur ka tërhequr letrën nga ambasada franceze, po? dhe sepse s'e kishte dorëzuar akoma ambasada franceze në ambasadën tonë në Beograd. Pra, ne nuk ishim dhe nëpërmjet ambasadës franceze do dorëzohej te ambasada jonë. Por incidenti ndodhi aq shpejt, saqë ata mundën të tërhiqnin letrën nga ambasada franceze, letrën që... që Në Jugosllavët i thanë Enverit ne do vëmë minat? Tashti, ngjarja ka ndodhur në datën 16 gusht 1946. Minimi? Jo, Vendimi për minimin. Pse? Ka ndodhur në Bled, në Bled. Është takuar Enver Hoxha dhe Tito. Enver Hoxha vinte nga Në Bled, Bled ku bie? Në Slloveni. Në Slloveni. Te liqeni. Ishte rezidenca. Tito ishte me pushime. Po. Enver Hoxha vinte nga Moska. Po, dhe e takoi aty. Dhe e takoi në Bled. Ah. Dhe aty është marrë vendimi. Një gjë është Si si është marrë vendimi? Si ka thënë? I ka thënë Tito që do ta minojmë? Këtu këtu është problemi, që ne nuk dimë sot Nëse e ka propozuar Titua dhe e ka miratuar Enveri, apo e ka propozuar apo e ka kërkuar Enveri. E ka kërkuar Enveri dhe e ka miratuar Titua. Në gjykimin tim, po? për shkak të raporteve që kishte Shqipëria me Jugosllavinë dhe objektivave që kishte Jugosllavia për unë ky është vlerësim, them jam i mendimit e ka propozuar Titua dhe e ka miratuar Enveri. E ka kërkuar, e propozuar. Jo, e ka, e ka kërkuar Titua, domethënë, në gjykimin tim është pakës e avancuar në atë kohë Enveri të bënte një kërkesë të tillë, po, domethënë, po. nuk më duket normal. Dhe i tha që bëjmë ne. E bëjmë ne. Dhe u nis nga Shibeniku? Prit, s'kem, do bëj planizimi. E mirë, do bësh jo. Atëherë, planizimi është bërë në Split. Wow. Ishte komanda e marinës dhe është bërë në datën 29 gusht. Atë ditë në Split ka vajtur komandanti i marinës Abdi Mati. Ka vajt atje? Ka vajt në Split. Me argumentin për të blerë disa barka. Por ka qenë në Split. Dhe kur anijet jugosllave kanë ardhur për në Shqipëri, përpara se të vinin, jugosllavët kanë kërkuar me domosdo që Abdi Mati të ishte në anije. Të ishte në anije kur të bëhej minimi. Atëherë, anijet janë nisur në datën 16 shtator dhe kanë ardhur përpara Sazanit tre anije në datën 17 mbasdite. Historia që ti tregova. Por, Abdi Mati nuk ka qenë në Sazan atë ditë. Nuk ka qenë? Jo, sepse po të ishte Abdi Mati në Sazan, nuk dërgonte fonogram komandanti i Sazanit Mevlan Dervishi në Shtatmadhori. A, që Ça janë këto? Ça janë këto tre anije? Dhe herë tjerë në... Na, na, na njoftoni. Abdi Mati ka vajt të nesërmen, në datën 18, ose natën, ose të nesërmen. Dhe ka vajtur me motovedetën Mujo Ulqinaku, që do ta shikojmë të, kemi, të Spiro Kotes. Po, ajo është histori tjetër. Do dhe, dhe, dhe? Prit, në datën 18 në darkë, nisen tre anijet dhe në bordin e anijeve gjëndet Abdi Mati dhe Mevlan Dervishi. Ja pastaj do ta komentoj. Gjenden në bordin e anijes. Nisen dhe venë në Kep Qefalit. Kur venë në Kep Qefalit, artileria bregdetare shqiptare i godet me top. Kë godet me top? Tre anijet jugosllave. Wow. Sepse që në 15 janar, 15 maj ishte edhe në urdhër, të gjitha anijet ushtarake pa paralajmërim që kalojnë ujërat të goditen. Dhe divizioni dhe Shefqet Peçi që ishte divizioni i komandantit të Gjirokastrës nuk dinte gjë që do kalonin anijet jugosllave. Kthehen anijet mbrapa. Vijnë në Sazan datë 19 në mëngjes. Dhe nisen prapë në 19... Dhe ky, kjo që the ti qëllohen, dhe qëllohen në ajër. U qëlluan për të goditur paralajmërim. E, paralajmërim. Gjithmonë bëhet paralajmërim para se të. Atëherë kthehen mbrapa. Në 19 në darkë nisen prapë për në Sarandë. Këtë radhë ishte njoftuar Shefqet Peçi dhe nuk u goditën. Bënë minimin, u kthyen në Sarandë në datën 20, në datën 20 lënë Abdi Matin dhe Mevlan Dervishin në, në Sazan dhe nisen për në Jugosllavi. Dhe Abdi Mati kthehet me motovetetën Mujo Ulqinaku për në Durrës. Pra, ekuipazhi i Mujo Ulqinakut e ka ditur se kush e ka bërë minimin e kanalit të Korfuzit. Je i bindur për këtë? Je i bindur për këtë? 100%. Domethënë, kjo është motovedeta Mujo Ulqinaku, që ka një histori të jashtëzakonshme, po them. Edhe është bërë skenar, është bërë film Dueli i heshtur. Ore, ai film pse quhet Dueli i heshtur? Ata u vranë tre vetë aty. Dueli i heshtur ka parasysh për arsyen përse duhet të iknin, jo për luftën. Duel? Dueli ishte me britanikët, nuk ishte në duel, a kjo është me britanikët. Në Shqipëria me britanikët, ky është dueli. Sepse argumenti përse ata u arratisën ishte për të vajtë në Hagë. Shiko, ki parasysh, kjo ngjarje ka ndodhur në 1 qershor 47. Dy jugosllavët që janë arratisur nga Jugosllavia dhe kanë vajtë në gjykatë, kanë arratisur në shtator, tetor 47, mbas dështimit të kësaja. E, mbas dështimit? Mbas dështimit. Se aty u dëshmuan kundër Shqipërisë dy jugosllavë? Dy jugosllavë. Dhe çfarë thanë ata? Dhe ata, njëri tha, që unë kam parë që dy, moto, dy dragaminat janë nisur nga Shibeniku, tjetri tha Popovi, tha, Unë tha, kam parë tha dy dragaminat që të, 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 të mbushen me mina në në Shibenik? Në Kotor. Në Kotor, në po, ekipi që vajti në Sarandë, vajti dhe në Kotor. Se ky tha e kam parë nga tarraca e shtëpisë. Dhe vajti hipi në tarracën e shtëpisë dhe pa vendin nga ai pretendonte që ishte bërë marrja e minave dhe doli në konkluzionin që ky nuk mund të ketë parë dot marrjen e minave. Tani, kjo është motovedeta Mujo Ulqinaku. Për gjithë ata që na ndjekin, është një histori e jashtëzakonshme që është bërë skenar i filmit Duel i heshtur me me skenarist të Nasho Jorgaqit. Ai është skenarist dhe Dhimitër Anagnosti është regjisor. Një film i bukur, ë, në në një motovedetë, i gjithë filmi një orë e gjysmë, gati dy orë film vetëm aty. Ë, ideja është që një marinar që s'dinte asgjë, I ndodhur befas me tre persona, një që ishte kapter i i i i i atij detashmentit detar dhe dy peshkatarë që ai merr. Jo, nuk ishin, shiko. Ata nuk ishin, në jo, film ishin peshkatarë. Në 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 film ishin, jo, në film ishin peshkatarë. Po, po në fakt në të vërtetë nuk ishin peshkatarë. Ata ishin marinarë të kompanisë të marinës, por nuk kishin lidhje me anijen. Nuk kishin lidhje me anijen? Jo. Me lidhje me anijen, ekuipazhi i anijes ishte vetëm Spiro Kote, marinar, dhe Vlash Bushi, nënoficer, kapter Amiu, i cili kishte qenë nënoficer në marinën mbretërore. Po, dhe këta në një farë mënyre e rrëmbyen motovedetën. Dhe personi i cili ishte kyç në dëshminë në Hagë ishte Vlash Bushi. Ai e kishte parë, ai e kishte parë, kishte eksperiencë Ça kishte ndodhur? Spiro Kote kishte qenë, mund të kishte qenë Sazan, apo s'mund të kishte qenë këtë, nuk e di, por Spiro Kote edhe të kishte qenë, mund mos e dinte pse ishte në. Por Vlash Bushi ishte person me eksperiencë. Këta e rrëmbyen. Këta morën anijen. Që ai të vinte të dëshmonte në Hagë. Që, që dhe Spiruat e rrëmbyen se s'kishin ça t'i bënin, por të katër të venin në Hagë dhe të dëshmonin. Ngjarjen që kishte ndodhur në datën 7, 19 shtator 1946. Tani, këtë Bushin e blen, e Shiko, që të jemi e ofruan, ja do ta shpjegojnë se këtë kjo është një. Shiko, unë kam bindjen, kjo është bindja ime personale, që Bushi nuk është rekrutuar nga britanikët, por nga italianët. Nga italianët? Po, sepse në Shqipëri, në vitet nga viti 26 deri në 39, Komandantë të marinës shqiptare dhe gjithë drejtimi i marinës shqiptare ka qenë nga italianët. Italianët. Dhe ata, në qoftë se ti nuk demonstroje frymë pro-italiane, të largonin nga marina. Largonin, ëh? Të largonin nga marina. Kjo ka ndodhur me katër, me pesë oficerë që mbaruan në Turqi që i telendisën, derisa i çuan për indoktrinim në Itali, një vit që i sollën që i emëruan, nuk i emëronin. Spi, Mujo Ulqinakun e kanë hequr dy vjet nga marina si anti-italian. Midis viteve 32 34. Domethënë prandaj i gjuajti me mitroloze. Shiko, Mujua kishte një alergji faktikisht për italianët. Italian. Që shpejt. E ka, sepse Mujua është nga të vetmit marinar shqiptar që ka qenë në marinën shqiptare para 44-ës nga dita e krijimit të marinës deri në ditën e shkatërrimit. Ka qenë nga data nga 15 shkurti i vitit Okej, mos kalojmë te. Shiko, do kemi ndërprerje publicitare dhe do na tregosh historinë e filmit Dueli i heshtur, po historinë reale, jo jo skenarin e filmit. Publicitet dhe kthehemi sërish në studio. Për herë të parë në Shqipëri dhe Evropë, përmes aplikacionit Irea, zhvilluar nga Akinvest, mund të dërgoni para me MoneyGram në të gjithë botën, direkt nga telefoni juaj. Dhe kjo do të kushtojë sa gjysmën e komisionit që do të paguanit nëse ju do të shkonit në çdo sportel. Mjafton të shkarkoni aplikacionin Irea për Android dhe iPhone, Të regjistroheni si klient dhe menjëherë do dërgoni para në të gjithë botën, me MoneyGram vetëm me gjysmën e komisionit. Bëj zgjedhjen e zgjuar, dërgo para me MoneyGram në aplikacionin Erea. Faleminderit, jemi në studio. Falenderoj edhe një herë institucionin monetar MoneyGram Akinvest që mbështet emisionin Dekalog këtu në Dritare TV me sloganin Transfero shpejt, gjithmonë më shpejt kudo dhe kurdo. Tani na trego si është historia e rrëmbimit të motovedetës Mujo Ulqinaku? Se e bukur kjo dhe motovedeta me emrin Mujo Ulqinaku. Shiko, motovedeta, zakonisht motovedeta... Ja, kjo është, Po, motovedeta... Origjinale, po shumë e vogël, po kjo një si, si peshkareç. Kjo në fakt ka qenë e mbytur në Sarandë. Si ka qenë e mbytur? Ka qenë e mbytur në Sarandë. Edhe u nxor? U nxor nga uji, u soll në Durrës, u riparua në kantierin e Durrësit, kantieri i Marinës dhe në 23 prill 46 u hodh në ujë. Po? Është momenti i hedhjes në ujë. Ti këte... Se sa u hodh u rrëmbye? Jo, jo, 23 prill 46. 23 prill 46. Ngjarja ka ndodhur 1 qershor 47. Dhe në fakt kjo është fotoja model që ti e shikon gjithmonë për 15 gushtin që është festa e flotës, 45, po në fakt kjo është da. Dhe kjo ishte anija më e mirë në atë kohë, motovedeta më e mirë që kishte flota. Kishte Ç'a ç'a do të thotë motovedet? Është më e mirë, më e re, më e shpejtë, ishte kjo, që lëvizte më kollaj. Që... Po jo ç'a funksionesh ka motovedeta? Kjo ishte për ruajtjen e regjimit operativ, kur kishte ndonjë shkelje kufiri, kur kishte kishte vetëm një top brenda. Kishte vetëm top, ë? Kishte një një mitroloz brenda kishte. Një mitroloz, se kështu më duket shumë e vogël. Po. Një mitroloz është shumë e vogël. Por kjo përdorej se ishte më e mira në atë kohë. Dhe në datën dhe për për të çuar Abdi Matin, komandantin e marinës, në Sazan u përdor kjo nga Durrësi, sepse Kapiteni i portit të Vlorës në atë kohë kishte marrë detyrë që të vente në në Karaburun. Dhe tashti komandant ishte uh, Anastas Qendro, po? ish nënoficer i Marinës Mbretërore. Kryemotorist ishte Vlash Bushi dhe marinar ishte Spiro Kote. Vlash Bushi nga ishte? Nuk e di se nga ishte me origjinë. Po, po duhet të jetë këtej nga Durrësi, duhet të jetë Vlash, nga zona ortodoks. E, duhet të jetë ortodoks, besoj. Po? Dhe ë dhe marinarë të tjerë që në atë historinë time i kam dhe emrat e të gjithë marinarëve që kanë qenë, por një ditë kur Spiro Kote ishte roje në anije, foto tjetër se e kemi foto. Dhe asnjë nga ekuipazhi nuk ishte, Vlash Bushi dhe dy marinarë të mari, të kompanisë marinës që nuk kishin lidhje me anijen, po? hipin në anije e rrëmbejnë dhe ikin. Në fakt, Kjo nuk është e shkruar, po sipas historive që u treguan Ja, ky është Spiro Kote. Spiro Kote. Spiro Kote ça ça ishte në atë moment? Marinar. Marinar, ai kryente ushtri. Ushtri, bënte ushtri. Ishte ushtar. Ushtar. Ushtar marinar. Po. Po, kaq. I shërbimit detyrueshëm. Po, i shërbimit detyrueshëm, po, po, saktë. Dhe Po tre, a, të tre ju i ka marrë vonë. Janë më vonë. Pastaj u po. vesh ushtarak, vajti në Bashkimin Sovjetik, bëri shkollë, erdhi, është një nga komandantët e parë të nëndetëseve, një nga Ditën e parë që kanë ardhur nëndetëset në Shqipëri, një nga katër komandantët është Spiro Kote. Ka qëndruar një vit, po. Pastaj vajti në Nga ushtar? Po. Po, dhe çfarë ndodhi? Dhe e marrin e rrëmbejnë anijen. Dhe ja thonë Spiro, mirëpo, sipas... Mi si iku Spiro, si u fut, se ishte roje? Ishte në anije ai, roja rri në anije. Roja në anije. Rri në anije. Në fakt, sipas historive që tregojnë... I ndje, i e ngatroi, jo, kështu, e mashtroi me komisarin, pra, do vend të ndihmojë komisarin. Ajo ishte histori edhe... E filmit? Filmi. Po është reale? Se si i tha jo, atje do ikim? Ai shiko, ki parasysh që Vlash Bushi ishte person me autoritet. E i tha atë shpejt ndize. E kupton, ndize një në atë kohë, një motovetetë e tillë ndize edhe siç ndodh shpesh që do ikim këtu, do vemi deri aty, do lëvizim te kjo bankë. Ka, që? Ka historira, domethënë nuk është ndonjë gjë e jashtëzakonshme që si u vunë në lëvizje ajo. Si u vunë në lëvizje, nuk. Por një gjë është e vërtetë, që Spirua kishte fshehur armën. Po si kishte fshehur? Nuk e kishte në krah kur bënte roje. E po kishte fshehur diku. Dhe ata nuk e dinin që e kishte fshehur. Po pse? E kishte fshehur mos ta mbante në krah. E kupton, dhe rastis, rastis që Spirua sipas kjo është sipas historive që qarkullojnë sepse nuk është e shkruar, që Spirua ishte roje, por armën e kishte fshehur duke bërë shërbim. Dhe ata nuk e dinin dhe kjo është arsyeja që ai u gjend me armë, domethënë që i vrau. Erdhën deri në Sazan, kanë ardhur deri para jo para Sazanit, deri në veri të Sazanit. Dhe nga Durrësi. Nga Durrësi, që të i binin shkurt për të vajt në Brindisi. Kur kanë ikur diçka nga Sazani, aty ka ndodhur god, vrasja. Pse i vrau? I vrau të tre. Shiko këtu, ki parasysh një që se në, në shumë, okej, në mbas historisë, njerëzit tonë për idealet, për parti, për këtë, jo. Shiko, Spiro Koto kishte nënën gjallë në Tiranë. Edhe nuk, domethënë, imagjinoje një djalë që ka nënën vetëm, ishte korçar. Korçar, ë? E, shiko, duhet ta shikojmë edhe nga pikëpamja sociale historinë. Or nuk dua ta ka pasur ka pasur uh, arsye personale që i vrau? Se kam lexuar nga këto. Jo, nuk ishte arsye personale. Shiko, ki parasysh, nuk donte të arratisej. Pak veta sot po themi ne po ikin shqiptarët, pa, pak veta ka që nuk duan të ikin. Pra, nuk është e thënë që duhet ketë një motiv, një ideologji, motiv ideologjik. Okej, regjimi i kohës e kishte për detyrë që ta ideologjizonte dhe veprimin e Spiros. Po Spirua ishte njeri në moshë 19 vjeçe. 19 vjeçe? Po 19 vjeçe. Po. E kupton, e imagjinon dot ti tani. Ashtu, dhe kishte nënën në Tiranë. Po Vlashi sa ishte? Vlashi duhet ishte edhe 35-37 vjeç, ishte i madh. Ishte i madh. Dhe në këtë mënyrë në vendosi që të plus detyrime, shiko, ki parasysh, ë mos të harrojmë, çfarë do ndodhte me familjen e Spiros nëse Spiro do arratisej? Po pa diskutim ato që kanë ndodhur. Atëherë këtë e ka menduar? Po po me familjet e këtyre që ikën? Ata e kishin ndarë mendjen përpara, Spiro nuk kishte ndarë mendjen. Sepse ata Dhe ai kishte një luftë me veten. Po ai kishte ai ai e mori vesh në det që do arratisesh. E kupton? Dhe nuk ishte e vullnetshme. Nuk ishte e vullnetshme, ata e kishin të vullnetshme. Ndërsa ky do ishte i detyruar. Ishte i detyruar, prandaj po them që nuk duhet përtej ideologjizimeve ka pasur dhe arsye personale. E këto ka qenë njeri ka pas një familje, ka pas persekutimin. Në momentin që ty të thonë do arratisemi, ty të vete në mendje në atë moment çfarë do t'i ndodhë familjes time mbas kësaj. Ty të ka shkuar ndonjëherë në mendje? Natyrisht që më ka shkuar. Të ka shkuar, ë? Po natyrisht. Ua. Jo, jo, kur them çfarë do të ndodhë. Ti në 89 je jo, jo, diplomuar. Jam diplomuar. Po jo, jo, problemi është që dhe unë kam pasur disa situata për shembull. Jo, jo, një sekondë, një sekondë. Ti ishe oficer marine? Po. Në 89-ën. Deri në 90-ën. Ku Jo, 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 kur u diplomove? Jo për arratisje, po, kur ndodh në atë kohë kur bëje një veprim, po, të vente mendja, shiko, Po e bëra kështu, ça do t'i ndodhë familjes Ore, jo, jo, po të pyes direkt unë ty. Ti ishe oficer marine, a të shkon ndonjëherë në mend me një nga këto? Jo, jo, jo. Fare, a? Jo, jo. Se, pse? Pse? Ba, duhet jemi të, duhet jemi dhe korrekt, sepse unë jam djalë i vetëm. Kisha dy prindër. Pse do arratisesha? Për çfarë arsye? Djalë i vetëm, vetëm sa motra? Një motër kam, vetëm ishte e martuar. Përse do arratisesha unë? Për çfarë do arratisesha? Për ça? Ndryshme. Për ça? Unë kisha përgjegjësi ndaj familjes. S'të vajti asnjë ndër mend 89. Po fare rast. Shqipëria kishte rënë. Asnjëherë po 89. Nuk kam asnjë tentativë që të arratisem. Ore në mendje them unë. As në mendje po them. Se në mendje nuk dënoj. Biles ka një rast në vitin 91 po? që mua më ka ishte një grup që do merrte anije, një anije, më futën dhe mua, Më përfshin dhe mua në këtë histori, ata të sigurimit, kanë vajtur deri në komandë të flotës, sepse në atë kohë duhet që të... Në 91-shin, ë? Në 91-shin. Kanë vajtur në komandë të flotës dhe ka qenë komisari i flotës që atje ku është unë e përqafoj, i ka thënë, ore, ti e di, mirë i kishte thënë që mirë këta të tjerë t'i kuptova, po Meçollari do arratiset i kishte thënë. Po, i tha, po nga e di, po kështu kështu. Ore, ti e di që është djali i vetëm, i kishte thënë. Mirë, kjo nuk është një arsye shumë e fortë, ë? Si, në të djali vetëm i parasysh në vitin 91. Në 91, shiko, kishte marrë fund gjithçka. Parasysh në vitin 91 e para, unë isha në punë. Isha në punë, nuk isha pa punë. E kupton? Nuk ma mbush mendjen mua kjo, po mbetemi te Spiro Kote, se në 91-shin ishte rrëzuar gjithçka dhe mund të ikje edhe se çaj kohë shumë. Shiko këtu, është balancë, është balancë. Okej, foto tjetër që ta mbyllim këtë historinë e Spiro Kotës, se kam ja dy tre foto. Dhe Spiro Kote, mbasi i vrau e mori anijen e ktheu mbrapa, por nuk e komandonte dot. Dhe bënte xhiro brenda portit Durrësit, i ktheu pak timonin dhe bënte vinte vërdallë anija në portin e Durrësit. Se nuk e ankoronte dot? Nuk e ankoronte. Është hedhur komandanti i anijes Anastas Qendro, po. këto janë të shkruara, është hedhur në det. Po. Ka hipur, ka vajtur në anije, ka hipur në anije që e ka akostuar anijen. Spiron e kanë mbajt, e kanë mbajtur 2-3 ditë e kanë mbajtur në brenda 5 ditë, jo 5 ditë. 5 ditë. Se kam shkruar te libri 100 po, vrasje. E kanë mbajtur brenda. Po. Dhe në fund pastaj e liruan. Po pse mbajtën 5 ditë njerëz, këtë s'e kam kuptuar asnjëherë. Sepse ata duhet dinin të vërtetën deri në fund, ky ishte sistemi. Akti patriotik i marinarit Spiro Kote u bë shembull i lartë i heroizmit dhe atdhedashurisë për gjithë popullin dhe rininë shqiptare. E di çfarë më ka bërë përshtypje se kjo është nga ato që botoheshin në atë kohë. S'ka asnjë fjalë parti. Shiko, ki parasysh një gjë. Ky, kjo është propagandë. Jo, po pse? S'ka, s'ka parti. Spiro Kote, shiko këtu, Spiro Kote në atë periudhë të garantoj unë që nuk e kishte idenë që ishte gjyqi i Hagës dhe ça ndodhte në gjyqin e Hagës. 19 vjeç ai nga Korça ushtarët. As e kishte idenë. Fare, fare. Pra, që do të thotë që akti i tij Nuk u bë për gjyqin e Hagës apo, por akti i tij çoi në mosparaqitjen e dëshmitarëve në gjyqin e Hagës. Po. Pra, nuk është se ai e bëri me ndërgjegje që dëshmitarët mos venë në gjyqin e Hagës. Foto tjetër? Gjithsesi është akt heroik. Pavarësisht se çfarë. Dhe, dhe është, është hero kombëtar, jo hero i popullit. Po, është hero kombëtar. Hero kombëtar vetëm se në bëjmë kemi. Kështu e ka titullin. Hero kombëtar. Po, ti më ke dërguar këtë foto, kjo i Kjo e kaluam, po, kjo është një foto e bërë një kohë tjetër, po që këta të ceremonia e po. Beograd e Enverit me Po, kjo është bërë një kohë tjetër. Foto tjetër? Se unë nuk e di që ishte takuar në 16 gusht. E di çfarë është kjo? Këtë e kam unë këtë, nuk e ke ti. Po. E di çfarë është kjo? Po. Çfarë? Vendimi i qeverisë Vërlaci që Saranda të marrë emrin Porto Eda. Po, në 31 maj, ë 39. Jo, jo. Në 40-ën? 6 mars ë 6 mars 1940. Okej, okay, so sepse ishte mbas vizitës së së Eda Mussolinit. Edhe edhe të Kontit Çamit. Edhe të Kontit Çamit. Po, dhe ai ishte vajti në Sarandë, kur po, vajti pra, në Sarandë. Pastaj i pëlqeu aq po. shumë Sa Vërlaci tha, i vëmë emrin të kësaj neve, siç bëjnë shqiptarët, tipik edhe sot, ë, do një servilizëm kështu. Ja, i vëmë emrin Port, Porto Eda. Pa kontribute, pa gjë. Po jo, pse i pëlqeu asaj mo. Foto tjetër? Dhe në dokumentet britanike dhe në 46-ën figuron dhe me po emrin Porto Eda. Po pse Porto Eda 46? Se ishte hequr emri. Ishte hequr, ndoshta nuk ishin di, ka dhe Sarandë dhe Porto Eda, e ka të dyja. E ka të dyja. Ka të dyja. Ja presim një çast. Jo, janë ato fotot në fund, e këta janë gjyqtarë. I kaluam këta, jo, i, kalo, i kalojmë këta. Në fund janë disa foto, ju lutem regjia, janë disa foto që lidhen me aktin e Spiro Kotës edhe te filmi Dueli i heshtur. Është edhe një poster i filmit Dueli i heshtur, do të thënë fotoja duhet të jetë 31, 32, 33, 34, 35 me numër. Kanë qenë gati 40 40 foto, ëh. Që janë që janë ja ta ndihmoj regjinë, në fund jam kemi a, kemi një foto Spiro Kote, heroi me ushtarët. Kështu kështu e kam shkruar unë. Shumë shumë foto bukur, sepse aty tani do më tregosh Spiro Koten mua ti që bëri bëri shkollën në në Bashkimin Sovjetik. Për marinë. Për marinë. E çoi me me urdhër të Enverit? Po. Po pse? Shiko, dy, shiko, ka shumë njerëz. Okej, dëgjon historira shumë për Spiron e këto. Shiko, Spiro Kote nuk ishte profesor doktor, ishte hero. Duhet të ndajmë ca gjëra. Bukur, bukur kjo. Nuk ishte profesor Bravo Artur që the, nuk ishte akademik. Ishte hero, nuk ishte akademik. Nuk ishte akademik. Dhe heroi Ja këtu, ky ky në mes, ë? Po. Ky me Spiro Kote me ushtar, këtu është rreth viteve 80 e ca. Kjo, dhe heroi, dhe po, heroi po. ka të tjera karakteristika nga akademiku. Ai me një akt ngelet në përjetësi. Akademiku do punë, e kupton, ai me një akt ngelet në përjetësi. Prandaj nuk ka asnjë arsye pse në Hero kombëtar të tjerë. Po hero kombëtar një kemi ne. Jo, atëherë ishte titulli, quhej hero kombëtar që më vonë u kthye hero i popullit. E kishte një. Tani këtë e merrni kështu për të treguar këtë histori. Po, për të treguar historinë, për po, të Si vrau tre veta. Tre veta dhe në atë motovedetë aty. Shiko, aq ishte më të, ata bashkë ishin. Ata bashkë. Tek filmi ballë për ballë, anija po, shumë e madhe. Po, fotoja tjetër që është... Anija shumë e madhe. Është rika... Po, pra, është anije e madhe, e? Po, ajo është silurkapëse. E, është tjetër gjë. Është tjetër gjë, është Tani do na tregosh për filmin Dueli i heshtur. Po. Është fotoja 36. Ë ajo, ajo mua më ka bërë shumë përshtypje, sepse këndet e, e, e planit të, të kamerës aty janë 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 të çuditshme dhe prandaj po thosha unë që ku si mund ta kapte, e, si mund ta kapte kamera atë. Si e kanë luajtur ata aktorët? Shiko. Si është skenari një herë? Ë, skenari po ta shikosh me vëmendje përputhet me ngjarjen në shumë elemente të saj. Përputhet, ë? Përputhet. Kur e ke parë ti për herë të parë? Po që kam që kur ka dalë. Që kur ja, Rikard Ljarja, po. Reshat Arbana, Ndrek Luca dhe Bujar Kapexhiu. Se më thoshte gazetari, ore, s'është Bujar Kapexhiu ai. Fitore Islam tha. Ë? Për shëndetin tim dhe të bukurave sinjorina. Dhe Rikardi ishte marinari. Spiro Kote. Dhe ngjarja, nuk e di, e ke lexuar raportin e ngjarjes? E kam lexuar sepse e kam pjesë të librit okay. Qindvrasjet. Po ta shikosh, raporti i ngjarjes përputhet në shumë element në linja të përgjithshme me filmin, në linja të përgjithshme, me skenarin. Nuk përputhet, për shembull, po marrim rastin e emri kapten Ramiut, që është Vlash Bushi. Emrat e dy marinar, e dy civilëve që ai thotë peshkatar. Islami. Islami dhe dhe Bepini. Bepini. Në fakt ishin dy marinar në të si si Spiro Kotja. E në fakt ajo mua më ka bërë përshtypje ata zinin peshk aty aty. E kupton? Filli Spanjë aty, ë? Ë ë metoda e e e mashtrimit ka qenë më e lehtë se sa ç'tregohet në film. Në film. E kupton sepse ishin të gjithë të veshur me uniformë. Megjithatë e besueshme, ë? Më e besueshme, më e lehtë për të për të mashtruar, e kupton? Po. Nuk është ndonjë Tani kur e pe filmin për herë të parë, domethënë i pe kështu gjërat reale, ba, e ka bërë fiks apo Jo, po, shiko, unë në atë kohë isha, mund të kem qenë 10-12 vjeç, ku se sa kur është bërë kur ka dalë filmi. Jo, unë po them kur ishe marinar që e ke parë kur ishe kur ishe oficer marine. Shiko, unë e vërteta është që në lidhje me unë nuk e kam takuar asnjëherë Spiro Koten. Asnjëherë, ë? Jo, nuk po e. Po s'e takove më? S'e kam takuar. Po mi por por i ka lajë e takove Nuk më ka rastisur, por kur më ranë në dorë dokumentat e ngjarjes po? dhe i lexova dhe mbasi bëra dhe librin që për incidentin e kanalit Korfuzit dhe zbulova dhe zbulova lidhjen midis motovedetës Mujo Ulqinaku dhe incidentit e kanalit Korfuzit, po? kuptova në tërësi çfarë kishte ndodhur në datën një qershor 1947 dhe prandaj them në linja të përgjithshme skenari është i bazuar në ngjarjen reale, reale. përveç disa elementëve që është madhësia e anijes. Po, e the. E kupton? Tjetër? Çka gabime? Emrat e personave. Po mirë, emrat e sigurisht, ai është artistik. Ose ngjarja, e kupton, disa element, por në tërësinë e saj ngjarja është ajo kabina, kabina dhe ashtu funksionon, ashtu jo, është kabina? Jo, nuk janë, janë shumë të mëdha. Është shumë e madhe anija. Në film. Në film. Është jo, kabina poshtë. Pra edhe ajo është shumë e madhe. Shiko, jo, ajo motovedeta Mujo Ulqinaku i kishte shumë të vogla. Vogla, ë? Shumë të vogla, ishte shumë e vogël. Po se s'e kapte kamera atë. Sepse ajo s'e kap kamera, si do filmohet? Si do filmohet? Prandaj u bën një anije. Ja, shi sa e vogël është. Kjo është 15 metra anija. Po ku do filmohesh aty? Kurse anija që është bërë filmi është të paktën 32 metra. Po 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 po. Por për interes të publikut, anija që është luajtur filmi sot gjendet nën ujë në Radhimë. Ça thua? Po. Realja? Realja. E filmit? E filmit. Po pse, është mbytur? Jo, është mbytur, ajo është mbytur qëllimisht për arsye turistike dhe gjendet në Radhimë. Po prit si për arsye turistike se më çmende. Po, anijet, për, pa, me thënë, kur dalin nga përdorimi, po? dhe rrezikojnë të mbyten nëpër baza, po? dhe nuk ka lek për t'i kthyer në muze, Atëherë varianti më i mirë është t'i hedhësh nën ujë, t'i zhytësh për nën ujë të paktën e ke atje nën ujë. Po çfarë turizmi atje s'shkon njeri? Jo. Pse zhyten? Ua. Jo. Dhe ndikon në biodiversitet. Po si në biodiversitet si? Objekt nënujor, vijnë turistët, zhyten se Artur, Artur, unë kam parë Constitution në Massachusetts, në Boston. Po. Atë anijen e famshme të luftës civile. Jo, jo, ajo është ajo është në breg mo. A mirë, edhe ne kemi një nëndetëse, por nuk arritëm dot të bënim një anije të madhe. Ajo është muze, po është në bregdet po dhe unë e kam vizituar. Ja do ja do ta nxjerr kështu tani. Qartë, po nuk arritëm dot sepse që të kthesh një anije në muze të duhen lek. Po sa bukur ti, unë jam kënaqur atje, jam futur brenda dhe më dukshin, më dukshin ato Të gjitha ato ambientet, ja do ta tregoj tani. Ka dy tre motovedeta të vogla që janë muze, është dhe një nëndetëse, por që shumë i prenë, gjujtësin e madh për shembull e kanë prerë. Kë? Gjujtësin e madh detar e kanë prerë. Po. Domethënë, unë jam mrekulluar, kur e kam parë këtë, Ka shumë. Jo, po kjo është ajo e famshme, Constitution, që e luftës e luftës civile në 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 Po pra dhe është dhe është operacionale, është aktive. Ja kjo është. Është anija më e vjetër. Ja kjo është. Këtu jam po pra, futur. Këtu. Po pra, ja kjo është. Dhe është muze. Në Boston. Në jo, Boston. Jo, nuk është muze. Po jo, është muze vetë qëndrimi jo, atje. Është operacionale, është në shërbim, është në inventar të marinës amerikane, është operacionale. Unë e kam vizituar si, e qartë, si turist. E vizituar si turist, Përdorë student, nxënës, kështu specializim që ishim ne. Është më e vjetër operacionale në botë. Po jam kënaqur ti. Del akoma në det. Del në det kjo? Del në det, është operacionale. Në fakt mua më dukesh, thosha kjo kjo më duket sikur funksionon thosha. Del akoma në det. Sa bukur është operacionale kam qenë. Jam kënaqur. Po, Ke qenë e ke parë? Po. Dhe del akoma në det. Me ato topat që ato... Është dhe një anije tjetër, kanë dhe një anije tjetër, ata Eagle më duket e kanë emrin, që është për rojën bregdetare. Ajo këtë s'e kam parë, po këtë si ty Ajo është në Connecticut. Në Connecticut? Po. Ose siç i thonë shqiptarët Kenerike. Tani, s'ka asnjë shans të kthehet ky proces? Jo, procesi është i mbyllur nga pikëpamja ligjore. Po? E vetmja gjë është që Britanikët, domethënë, duhet një lloj marrëveshje me Britaninë, një lloj konsensusi që që të rihapet në marrëveshje në marrëveshje dypalëshe, në marrëdhënie. Që do të thotë, domethënë, vendimi ose konkluzioni i gjyqit sot ne nuk mund ta quajmë të saktë. Jo, prandaj unë them se si duhet të jetë, ma ma thuaj sikur të ishe ti gjykatësi sot. Si duhet ta Për mua Shqipëria nuk është përgjegjëse. Çfarë është Shqipëria? Për 22 dhjetorin. Përgjegjëse kush është? Përgjegjëse për mua është Britania, sepse ai ishte i provokuar, ishte veprim, ishte provokacion. Po, përgjegjëse është Britania, po Shqipëria? Nuk ishte përgjegjëse, po, pse, ja ta them unë. Minimi është bërë në territorin e Republikës së Shqipërisë. Në në ujërat tona. Në ujërat tona, në bazë të konventave të Hagës të vitit 1907. Është në ujërat tona, jo në ujërat territoriale. Jo, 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 është në ujërat tona, po, pra, është në detin e brendshëm. Po pra, në detin e brendshëm. Ashtu. Dhe në bazë të konventave të Hagës të vitit 1907, Shtetit bregdetar. Se ça bëjmë ne me ujërat tona jo, ne? Jo, i lejohet. Dhe ne ishim në situatë lufte me Greqinë, kishte një kërcënim real nga Greqia për veprime luftarake, kishte veprim, kishte kërcënim real, dhe por e vetmja gjë që ne shkelëm atë ditë që bëmë minimin ishte që ne nuk bëmë njoftimin ndërkombëtar. Ai që këtu ka mina. Por, ka zonë të minuar. Por, mungesa e njoftimit që bëmë neve nuk shkaktoi dëm, sepse nuk ra i pafajshmi në mina, ra i fajshmi. Është një lloj si është një lloj kur ti vë korrent te gardhi i shtëpisë po. dhe ti thua këtu ka korrent, nuk e vë për hajdutin, e vë për fëmijën që mund të hipi pa dashje apo një njeri që mund të hipi pa dashje. Nuk e vë për hajdutin njoftimin. Dhe në rastin konkret, njoftimi nuk bëhet për atë që do shkeli... Po mirë, mirë, po Jugosllavia? S'ka rëndësi, ata ishin në mbështetjen tonë. Po ata s'kanë punë fare? S'ka lidhje. Kanë nxjerrë gështenjat me duart jo, tona ata. Shiko, okej, politikisht është tjetër gjë. Jo politikisht, ata i ka vënë. Unë po e gjykoj nga pikëpamja ligjore. Nuk gjykohet juridikisht Jugosllavia? Jo. Sepse është bërë me kërkesë shtetit shqiptar. Shiko, në moment që... Po mirë, ti me kërkesën tënde, thua ti, hajde ti lani edhe të vete unë të vras njerin atje pastaj. Jo, po është me kërkesën tënde. Një minutë. Po jam unë fajtor. Nëse kërkesa është e ligjshme dhe bëhet përpara... Jo, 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 këtu, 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 prit një sekondë. Po. Se këtu është penale pastaj. Jo, jo, s'ka penale. Ka penale këtu. Pse? Jugosllavia, po. Po. Shkoi dhe konkretisht i minoi ajo. A a i tha dhe a e lejoi dhe a i kërkoi pala shqiptare kjo çështje tjetër? Jo, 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 është futur në territorin e Shqipërisë me leje të qeverisë shqiptare. Dhe kjo e bërë minimin. Dhe kjo e përjashton? E përjashton jo, plotësisht. Jo, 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 zoti sepse veprimi, po. Artur, jo, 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 këtu, këtu, s'jam dakord fare këtu. Po. Është pa diskutim që autore është Jugosllavia dhe mban dhe ajo përgjegjësi. Si ta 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 shmang në Jugosllavi? Nëse Shiko këtu, dhe kjo është e konfirmuar që është... Gabimi është yni, do vetëm kaq ne që jo, kemi dijeni. Jo, është brenda territorit, shiko përgjegjësinë për territorin e Republikës së Shqipërisë e ka shteti shqiptar. Dhe anijet jugosllave nuk kanë hyrë pa leje. Nuk kanë hyrë po, pa leje. Dakord, po janë autorët e minimit. Nuk janë autorë. Në moment që anija ka hyrë në shtetin shqiptar, je nën komandën e anijes sepse ka hyrë në territorin tënd, e kontrollon ti situatën. I ke dhënë clearance për të hyrë në territorin tënd. Të kryejë veprime, veprime të tilla, nëse Jugosllavi do të kryente këtë veprim, pa dijeninë e shtetit shqiptar, përbën shkelje të drejtës ndërkombëtare. Nëse e bën me porosi, me miratim të shtetit shqiptar apo me porosi, nuk përbën shkelje. Nga pikëpamja e raporteve Shqipëri, ku sa vjet, sa vjet shërbeve në marinë? 36 vjet. Për çfarë krenohesh në ato 36 vjet? Që e para kam që kam pasur dy që më ashtu, e para kam mbajtur një nivel profesional goxha të lartë. Jo, çka ke arritur, po le, do të thënë këto. Çfarë ke arritur një gjë në marinë? Ë çfarë kam arritur? Kam qenë, e para njëherë kam qenë për një marinar, detyra më e lartë nuk është as komandant i marinës shqiptare, as komandant distrikti, është komandant anije. Komandant anije. Po s'ke qenë komandant anije, bëhu ça të duash. Ti ke qenë komandant anije? 4 vjet komandant i gjytësit të madh Vjosa. Vjosa. Po. 4 vjet. 4 vjet dhe kam dhe jam kam qenë i përfshirë në incidentin e tretë të kanalit të Korfuzit. Incident? I tretë. Ça viti? 16 shtator 1996. Ka incident, kam incident. Me kë ke incident? Me ani, me marinën britanike, me marinën greke. Greke? Po, do ta tregojmë më mbrapa. Po jo, jo, prit, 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 freno një, ne jemi këtu të thotë do ta tregojmë më mbrapa. Po ça ndodhi me marinën greke? Uh, Edhe një herë data? 16 shtator 1994. E, 4, se 96 thashë unë para 97, 94. Po ça ndodhi? Po, në 94, Shqipëria dhe Greqia u vendosën në gjendje lufte. Jo në gjendje lufte. Gatishmëri numër 1, gjendje lufte. Po pse? Po për shkak të dënimit të pesë minoritarëve. Ah, gjashtë në apo pesë ngelën pastaj. Që një u lirua me me arrest mos gaboj arrest. Në fillim të muajit shtator, po? 94. 94. Në fillim të muajit shtator, Marina Shqiptare bëri një operacion imitimi minimi të gjiut Sarandës. Siç bënë këta? E jo, kanë vajtur katër anije. Po? Ndër to isha dhe unë. Po? Me e minoi? Nuk bëmë minim, bëmë imitim minimi. A imitim minimi? Sepse në fakt presidenti Berisha donte të bënte minim, por komandanti i flotës në atë kohë i tha mos nuk do bëj minimi tha se ne njëherë e minuam atë në 46 dhe 30 vjet. Berisha dha urdhër për ta minuar? Po. Në të njëjtin vend ku u minua në Jo, do mbyllej me vijë gjiu Sarandës, jo sipas asaj. Mbyllej vetëm gjiu Sarandës. Gjiu Sarandës. Që mos vinin anijet greke? Që mos futeshin. Po pse ato donin të futeshin? Sepse kishte dyshime që mund të zbarkonin. Si një lloj si në 46-ën. Të zbarkonin anijet greke në Sarandë? Po, kështu. Ue. Po, kjo të pret prapë po. gjë. Na pushtonte Greqia domethënë. Po. Dhe në 94. Po. Do thënë pas asaj që u quajt skandali i të pesëve. I të pesëve. Dhe minoritar. Po? Nuk u bë minim, u bë imitim minimi. Dhe çfarë ndodhi? Katër anijet lëvizën ne sikur natën, sikur po bënin minim, po nuk po hidhnin mina. Po? Dhe ata të vëzhgojnë ça po bën ti dhe nga mënyra se si ti vepron ata kuptojnë që çfarë po bën dhe duket po të jesh në Korfuz dhe ta shikosh në radar duket një veprim sikur ti po po bën minim në fakt. Në fakt nuk bëm minim, bëm imitim minimi. Mbas kësaja nga Vlora kishin vajtur në bazën e Sarandës rreth 25 marinarë për mbrojtjen e bazës në atë kohë Dhe mbasi u qetësua situata, unë rrija në Palermo me anijen në atë kohë, rrija në Palermo, natën veja bëja kontrollin e vijës me mina i themi neve, dhe ditën kthehesha në Palermo, rrija në Palermo. Kur u qetësua situata, më japin urdhër mua për të vajtur për të marrë dy 25 marinarë që ishin në bazën e Sarandës. Dhe kam qëndruar në Spirancë midis vendit ku ra në minë. Suamarezi dhe bazës. Të 46-ës. Në 46. Dhe kam qëndruar atje, rrija po prisja anijen unë, që katri i Radës, i cili është mbyt në 97-ën, po, katri i Radës. Ai në 97-ës, të vinte të më sillte marinarë. Ndërkohë që unë rrija atje, gjujtësi kishte të paktën 10-12 vjet që nuk kishte vajt në Sarandë. Gjujtësi im. Dhe në këtë moment hyn një anije greke. Hyn, hë? Hyri, erdhi para bazës. Domethënë në ujërat tona. Hyri në ujërat tona pa leje, pa gjë. Pa leje, pa gjë, unë ndez motorat. Luftarake. Unë ndez motorat dhe i drejtohem drejt për drejt? Drejt për drejt. Bash më bash. Po çfarë do bëje ti? Domethënë dhe i bëja thirrje në radio që të kthehej, ajo nuk më dëgjonte. Ti i flisje në anglisht? Në anglisht. Në anglisht? Dhe i ktheja nuk më dëgjonte. Kur erdhi në distancë të caktuar bash më bash, e ke parasysh atë lojë me motor, ajo kthehet. Kthehet dhe ikën në drejtim të Korfuzit. Ajo kthehet në drejtim të Korfuzit, unë e ndjek nga mbrapa. Ajo kalon në ujërat greke, unë kaloj në ujërat greke. U fute dhe ti në ujërat greke? U futa dhe unë në ujërat greke. Mbas kësaja ndodh një keqkuptim. Sepse kur unë u futa në ujërat greke, po? aty përballë Ksamilit diçka më tutje, janë ca nga krahu i Greqisë quhen ca ishujt Sepra. Grekët nxjerrin dy katra silurus, bazës Sarandës dihen dy katra silurus në mbështetjen time dhe të anijes patrulluese. Dhe kur katrat silurus vemi deri afër pemës së thatë në krahun e Greqisë dhe unë marr kthesën dhe kthehem në drejtim të veriut. Sa kishte në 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 anije sa 40 veta. 40 veta. 40 veta. Gjithë gatishmëri, ë? Gatishmëri të tërë, me thënë, dhe në këtë moment që unë kthehem më kapin katrat e mi silurus, më vijnë aty. Dhe anija greke kthehet, po kthehet nga ujërat e saja. Në moment që katrat silurus po i afroheshin anijes greke patrulluese, njëri nga katrat silurus bën një manovër për të për të shmangur shkëmbinjtë Sepra. Mua m'u duk sikur do dilte në qitje me silur. Po? Jap urdhër të mbushen topat. Aha. Kjo ishte fraksion sekonde e verifikuam që nuk do bënte qitje me silur, po bëri manovër po? për të për mos të rënë në cekin, japim urdhër, jap urdhër prapë të anullohet veprimi, u u shkark, u me thënë u, u çarmatosën topat. Nga aty të tre anijet kemi ikur paralel në një vijë imagjinare, sikur ishte kufiri midis Shqipërisë dhe Greqisë, nga aty deri në Kep Qefalit. Paralel. Të tre anijet, kur vem Kep Qefalit, ata ikën në drejtim perëndimit, unë u ktheva për në bazën e Sarandës. Domethënë ti për pak, Artur Meçollari do na kishe, domethënë do ishe shkaktar të shpalljes së luftës Greqi-Shqipëri. Për pak. Për pak, ë? Po. Po çfarë thanë për këtë? Thanë bravo apo të dënuan? Jo, pastaja këtë e kishte dhënë që unë kisha hyrë në ujërat greke e kishte dhënë E Të njëshi. E dha në televizion. E dha. Me filmim anije. Filmuar, ë? Dhe atë ditë unë vajta, u ktheva në Sarandë, mora marinar dhe vi në darkë vonë, vi në Pashaliman. Kur vi në Pashaliman, kishte ardhur gjithë oficerët e Budit Vlorës të kontrollonin, të bënin kontroll dokumentacionin. Që kisha hyrë apo s'kisha hyrë. Unë them kam hyrë. U ula me atë komandantin, ishte një burrë i mirë ai komandanti i, i bazës, e i them unë dëgjo këtu, që unë kam hyrë në ujërat greke është e verifikuar, por që ata hynë në ujërat tona para se të hyj unë tek ata, të hyj unë tek ata dhe kjo është e verifikuar. Por gjithsesi i them unë, unë s'e kuptoj pse po bëni kontroll se doni të merrni një masë. Doni të merrni masë? Po. E i them unë, mirëpo para ca ditësh kishte hyrë një avion, kishte hedhur ca letra fletushka në Sarandë dhe kur ishte kthyer në Greqi, thashetheme thoshin që ishte dekoruar. Wow. Kështu thoshin thashetheme dhe i them unë, unë nuk pres të marr ndonjë dekoratë nga juve pse hyra në ujërat greke. Po arsye për të më dënuar nuk keni, i them unë. Nejse, gjithsesi, Si u mbyll? I njëjti komandant që kishte dhënë urdhër që mos të bëhej minimi, jep urdhër, ishte në flotë ai, jep urdhër që të mbyllet çështja. Po. Ishte komandanti i flotës. Si quhet ky? Muharrem Kuçana, nga Tropoja. Duhet përshëndetur ai. Duhet, unë e përshëndeta Muharrem Kuçana, dhe sa herë që dal e përshëndet. Muharrem ti qenke, ishte profesionist, domethënë. Po ti qenke oficer, po. Dhe si u mbyll kjo çështje? U mbyll. Kaq. Kaq. Ore Berisha të thirri në zyrë apo? Jo, jo, jo. A e mori vesh Berisha? S'e kam takuar ndonjëherë në jetën time Berishën. Shiko, unë kur me sa të njihja unë, thosha ky ushtarak marine është i tillë me natyrën që ke që ky të çon në luftë thosha unë. Ti e paske çuar për pak Shqipërinë. Për pak po vdes. Do e pa, e paske çuar Shqipërinë për pak në në luftë, ë? Prandaj edhe e morëm Kuçana që unë e përshëndes e mbylli çështjen. Në thënë dhe... Po kjo ishte më e bukur se sa incidenti i parë i kanalit Korfuzit. Do ta gjej, do ta dërgoj, e kam të shkruar. Si e ke të shkruar, e? Ma dërgo me shumë me shumë dëshirë, po ti duhet ta bësh libër këtë. Ba avash avash. Jo avash avash, avash avash, avash avash. Unë në fakt kam shkruar datat historike të marinës shqiptare. Gjitha datat i kam të arkivuara. Jam duke punuar për historinë e Marinës Mbretërore. Po pse gjithë marinës apo? Jo, po shumë. Shiko, nuk mund të bëhet, është e pamundur të bëhet, sepse ti nuk futesh në detaje. Okej, do kemi raste tjera për të diskutuar për këtë historinë e marinës. Të falenderoj shumë. Edhe unë të falenderoj shumë. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot nga unë Roland Qafoku, mirupafshim.